Prokuroria e Elbasanit mbylli hetimet për dy vëllezrit Seita dhe Kreshnik Manahasa, të cilët akuzohen për pengmarrjen e një çifti bashkëqortor. Prokuroria e Elbasanit kërkoi dënimin me 15 vite burg të Seitit dhe 10 vite burg për Kreshnik Manahasën. Prokuroria e Elbasanit mbylli hetimet për dy vëllezrit Seit dhe Kreshnik Manahasa, të cilët akuzohen për pengmarrjen për disa orë të një çifti. Burime për Panorama Televizion konfirmojnë se në përfundim të hetimeve, Prokuroria e Elbasanit ka kërkuar dënimin me 15 vite burg të Seitit dhe 10 vite burg për Kreshnikun. Ata u arrestuan rreth një vit më parë për akuzat vjedhje kryer në bashkëpunim, ngacmim seksual i mbetur në tentativë, kryerje të marrëdhënieve seksuale pa dëshirë dhe heqjen e lirisë. Kujtojmë se rreth një vit më parë të dy vëllezrit në segmentin rrugor Elbasan-Rogozhin i kanë hequr lirinë një çifti bashkëshortësh me forcë, të cilët janë mbajtur për disa orë nga Kreshnik Manahasa derisa ka ndërhyrë policia. Sipas burimit nga policia në atë kohë, pengmarrja e tyre ishte bërë për të përfituar një shumë të caktuar parash, ndërkohë mbetet për të parë se cili do të jetë vendimi i gjykatës për dy vëllezrit, lidhur me veprat penale që ata kanë kryer.